Ju përshëndesim të gjithëve, mirë se vini në Shqipëria Live. Jemi si çdo ditë në transmetim të drejtë për drejtë në Top Channel. Në fakt do donim që ta nisnim këtë të premte duke ju uruar një fundjavë të mbarë edhe për sa kohë do të qëndronim së bashku në program, por ditën e djeshme na tronditi të gjithë dhe tronditi të gjithë artin shqiptar, sepse ndahet nga jeta mjeshtri i artisti i mirënjohur Xhevdet Ferri. Është në fakt e gjithë bota kinematografisë shqiptare është në zi dhe jo vetëm, për mbar publikun është një nga aktorët mbase më të vlerësuar dhe më të dashur. Do ta mbaj mend mbase si Gori ose si Sako apo Martini për shkak të roleve të tij të shumta, mbi 30 role në teatr dhe në kinematografi, thuajse gjithmonë në role protagonisti. Ne do të kemi mundësinë që gjithë kësaj pjese të parë kushtuar në një farë mënyrë një homazh kushtuar të madhit të Xhevdet Ferri, të kemi mundësinë të dëgjojmë pikërisht se çfarë mendonin dhe artistët apo kolegët për të. Është pak e vështirë duke pas parasysh që brenda pak minutash do të niset edhe ceremonia mortore dhe ne do të kemi edhe një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Sidorela Gjoni që ndodhet pranë banesës të aktorit mirënjohur Xhevdet Ferri, por fillimisht ndjekim një material të shkurtër lidhur me atë që ishte karriera e këtij aktori. Vdikja mbarova. Visonte të rëmbet. I vdekurin nuk rëmbet. Thuaj që s'më do. Lëshojt! Lëshoje! Lëshoje ujk! Është fati im mëra nga qëllit. Arti dhe kinematografia shqiptare është në zi. Shuhet një nga aktorët më të mirë të kinematografisë shqiptare. Tu ka mandur këtu nuk me ndërë s'kje tjeta vetëm për ty. Në mua nuk të kam vetë në s'kje. Në moshën 59 vjeçare, Xhevdet Ferri humbi betejën e gjatë me një sëmundje të pashërueshme. Xhevdet Ferri lindi në Durrës më 26 nëntor 1960. Ai ishte bashkëshorti aktores Rozeta Ferri dhe babai një vajze. Në vitin 1982 ai u diplomua në degën e dramës në Akademinë e Arteve dhe më pas mbetet pedagog i mjeshtrisë së aktorit në këtë akademi. Me numrin e pastërisë të veshur kolore? Yes. Lorë, të dhe cilat nëse kamaron. A i vazhdoj karierën akademike deri në detyrën e dekanit në Fakultetin e Artit Dramatik. Ferri ka interpretuar në mbi 30 role në kinematografi dhe teatr, por suksesin më të madhe ka arritur në filmin artistik, ku pothuajse në të gjitha filmat ka qenë në rolin e protagonistit. Që ju i doni të mirën birit tuaj, kjo si mund të diskutohet të. Varët se si e kuptoni ju dhe se si e kuptoni a i këtë mirë. Do shte puna e përkëthysit është pa interes për të. Xhevdet Ferri ka spikatur edhe në fushat të tjera. Nga vitet 1995-1999 ishte drejtori i Qendrës Kombëtare të Kinematografisë, duke e marrë sërish të post në vitin 2006, ndërsa në vitet 1999-2001 ishte drejtori i Teatrit Kombëtar. Në periudhën kohore 1996-1998 ishte deputet i Partisë Demokratike në Kuvendin e Shqipërisë. Ndërsa nga viti 2004 Xhevdet Ferri u bë bashkëthemelues i Shoqatës së Kineastëve Shqiptar, duke qenë dhe kryetari i parë i kësaj shoqate. Ai u largua në mënyrë të parakoshme, duke lënë kujtimin e pashlyeshëm me rolet e tij. Nuk është më rëndsi. Po pse s'duhet ta di? Sepse jam zemëruar me ty. Nga gjithë të morën telefon mbrëm kur erdha nga shërbimi. Ky ishte artisti i madh Xhevdet Ferri. Megjithatë ne jemi në një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente, pra në banesës, aty ku po ndodh edhe ceremonia. Në fakt, jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me Sidorela Gjonin. Sidorela! Përshëndetje, në fakt, ndodhemi në rrugën Hoxha Tahsin, aty ku ishte dhe banesa ku jetonte Indieri, dhe në këto momente por bëhet gati të largohet edhe makina për ta çuar në banesën e fundit aktorin për të cilin në fakt janë mbledhur shumë persona pikërisht në shtëpinë e tij, këtu ku vendosën familjarët realizonin dhe omazhet e fundit për të. Janë të shumtë miq, familjar, por edhe kolegë të tij të cilët kanë vendosur të jenë prezent në këtë ditë dhe pavarësisht momentit të vështirë që kalojnë, familjarët janë treguar në fakt shumë të hapur edhe me media duke kuptuar dashurinë që në fakt i gjithë populli i ka dhënë gjithmonë aktorit të ndjerë Xhevdet Ferri dhe kanë lejuar që edhe media të jenë prezente në këtë lamtumir të fundit që jepet pikërisht atij. Mos gabojmë, Sidorela, nuk do të kjo është vendosur nga familjarët apo ishte dëshira dhe vullneti i vetë të ndjerit Xhevdet Ferri për të mos patur homazhe shtetërore
por për të bërë një ceremoni të thjesht mortore me të dashurit, me familjarët dhe gjithë ata që e kanë respektuar e nderuar për gjatë viteve. Ja të këshojmë dërkaj që jemi në pamet e drejt për drejta. Kjo është shumë e vërtet, e në fakt më bëri për shtypje që edhe aktore dhe kolegë të titë kanë mirë pritur diçka të tillë, duke e konsideruar normale, duke e konsideruar gjën e duhur. Ndoshta, disa prej tyre janë shprehur që janë të lodhur me omazhet dhe momentet të tilla ndoshta duhet jenë më intime dhe duhet të jenë prezent vetëm familjar, duke e hequr dorë ndoshta nga omazhet, por duke e bërë një ceremoni mortore sa më të ngrohtë dhe sa më familjare. E kuptoj. Ne do donim, si Dorela, që të vazhdonim të qëndronim me pamjet e drejtë për drejta, pam paksa nga ajo çfarë na ofroi kamera, disa prej figurave të mirënjohura të ekranit të kinematografisë, ndërkaq dua dhe ta prezantoj në studio, na është bashkuar edhe kolegja Fatmira Nikolli. Fatmira, përshëndetje. Të kemi ftuar në një moment shumë delikat, por ti je gazetare e vjetër që ke mbuluar gjithmonë kulturën edhe evenimentet artistike në gjithë vendin. Besoj ke patur mundësinë edhe të intervistosh dhe ta njohësh Xhef Detferin. Patjetër, Ferrin e kam njohur në kohën që ishte kryetar i Qendrës Kinematografike të Shqipërisë dhe praktikisht është qendra që vendos për filma që xhiron në Shqipëri pas 90-s, ajo që zëvendësoi Kinostudion. Dhe edhe vullneti i tij fundit për të mos patur një ceremoni me homazhe në institucione shtetërore se kundër ka ndodhur, është pikërisht për natyrën e tij, disi të tërhequr dhe shumë modeste. Dhe ka dashur me siguri edhe gjatë vitit të fundit ai e ka vuajtur nga smundja dhe besoj ka patur dhe mundësinë dhe ta diskutoj me familjen se si do ishte pikërisht këtë ceremoni. I dedikohet më shumë natyrës së tij, shumë të tërhequr, shumë modeste dhe pa nevojën për salltanete. Pra familjarët normalisht kanë kohë që e kanë ditur smundjen e rëndë që ka patur Xhef Deti edhe ka më shumë se një vit që Xhef Deti Ferri është i sëmurë. Në muajin mars i është nënshtruar një operacion që ka qenë shumë i vështirë, por ja doli me sukses. Dhe më mbrapa mori veten dhe u shijoi edhe një prej momenteve më të rëndësishme të jetës si, që ishte bërja gjysh, ai e ka shijuar jashtëzakonisht, siç më thanë miqtë e tij. Kështu që ky vit i fundit ka qenë shumë intensiv për të. Ka xhiruar dhe filmin e fundit dhe sipas kritikës dhe kolegëve të tij ka qenë një ndër filmat më të mirë me një rol të jashtëzakonshëm që nuk ngjan me asnjë prej roleve. E ke fjalën për Delegacionin? Delegacioni është filmi që përfaqëson si vjet Shqipërinë në Oscar, ku natyrisht i Gjuvanit, i Gjergj Gjuvanit. Ishte, jo, është një film i regjisë të Bujar Elimani që ka fituar Grand Prix në Varshavë. Okej. Xhef Detferi luan në rolin e Aslani që është një ushtarak. Është një ndër filmat më të bukur të realizuar dhe një ndër filmat që i ka sjellë më shumë çmim me Shqipërisë. E kuptoj. Dhe Ferri që sapo ka bërë, më duket, mos gabojem, premierën e tij në New York. Premiera e tij në New York që bëhet përpara nisjes së çmimeve të Oscar-t. Dhe është një film që ka shënuar dy humbje në momentet kyçe të tij. Është një film që është nisur me skenar dhe do ishte edhe me regji të Artan Minarollit. Artan Minarolli u nda nga jeta një mbrëmje 30 vjetorin, mos gaboj, të dy vitet më parë, duke lënë filmin ende në skript. E mori Alimani, filmi u xhirua, pati sukses, mori çmime dhe tani që filmi shkon në Oscar, dje paralelisht me dhënien e lajmit që ndarjes nga jeta të Xhef Detferit, jepi edhe në televizionet shqiptare dhe lajmi i premierës në New York, nga zëri Amerikës. Në fakt, kemi uruar që ky vit i ri të mos na merrte më artistë të mëdhenj, mjeshtra. Megjithatë, se po shuhet, pra, shohim ndërkaq tek pamjet e drejtë për drejta, duke se ka një reagim, është aktori Ndriçim Xhepa, që duket se do të flasë për gazetarët, kështu që do të ndjekim natyrisht. Po, si Dorela. Atëherë është me ne pikërisht, ashtu si që ju e prezentuat, në fakt, qëfar do kujtoni gjithë një nga miku juaj, sepse veç gjithave ishte miku juaj? Kujtoj punën e me shumë vlera, me shumë cilësi artistike, po kujtoj shokun, mikun dhe cilën punohesh bukur, dhe cilën bashkë veprohesh në gjitha drejtime dhe veprimi jonë, bashkëpunimi jonë ka qenë si në film, në 6-7 filme kemi punuar bashkë dhe në role kryesor, ishim protagonist në punë dhe këtyne punëve filmike të ekranit, por kemi pas prezencë të përbashkët si në teatr, kur ishte drejtor teatri, si në akademi, kur e ishte pedagog ose dekan dhe unë në pozicionin e pedagogut jashtëm. Apo në qendrën e filmit, kur isha në dy raste në bordin, a ishte dy herë kryetari i qendrës filmit. Pra, Xhef Deti ka kontribut në disa institucione, qoftë edhe në stacionin tuaj televizive, i ka pas muaj të tëra dhe deri në fund ka qenë edhe kontribus në digital. Xhef Deti kishte një
një shtrirje vlere si djalë dhe si profesionist. Çfarë kujtimi ke që do doje ndoshta ta përcjellje nga ai? Më vjen keq se pash parmërim ndoshta nga njerëzit e fushës së artit, kam qenë në fundit sepse mora vesh vonë, shkova parmërim aty dhe pash një gjendje të rëndë, sigurisht fakti që s'mbushja 24 orë në ai moment. Më vjen keq që më ngeli në sy ashtu, por nuk do të jetë e gjatë ai moment i ngelur në sytë e mi, sepse do ta shohim prapë me plot rolin që kemi bërë bashkë në filmat që transmetohen, kështu që ka shumë portrete Xhevdetit në shumë karaktere të ndryshme, me shumë finesë profesionale që ka në filmat të ndryshme, me shumë regjisor që ka punuar. Mbresat për të do të ngelen të vazhdueshme dhe të varrueshme. Unë ju shoh dhe ju i keni sy të përlotur kur flisni për të dhe kur tregoni gjithçka. Por si e konsideroni ju këtë vendim të marrë nga familja për të mos pasur ndoshta omazhe, por për të pasur një ceremoni sa më të ngrohtë, sa më familjare? Për arsye se Xhevdeti vetë nuk ishte kështu natyrë e zhurmshme. Nuk donte, nuk i pëlqente si ishte në natyrën e tij për të krijuar të tilla përcjellje të tjera, jo se nuk i bënte respektet kur ka qenë në pozicione të tilla drejtuese për njerëz të tjerë, por ishte natyra e tij që me sa duket Bashortja dhe Ebija Bora nuk donin të plotësonin këtë lloj kërkese, mendimi i tyre, dhe mendoj se pesha dhe kënaqësia i jepet, respekti i jepet nga njerëzit edhe këtu në këtë rrugicën pranë në shtëpisë tyre. Faleminderit dhe ngushëllime. Faleminderit ju. Sidorela, të falenderojmë shumë dhe nëse do jetë mundur, natyrisht, nëse do ta kesh të mundur të ke pas parasysh edhe momentet vërtet të vështira, duhet të thënë që për pak çaste, besoj brenda pak minutash, besoj do të dalë edhe arkivoli me trupin e tij, kështu që nëse do të jetë mundur, do donim ndonjë tjetër reagim. Ishte shumë i bukur ky reagim. Edhe në fakt është vështirë edhe për kolegët. Patjetër. Flasim për ndarjen nga jeta të Xhevdet Ferrit, Xhim Xhepa. Dhe më bëri, më ngacmoi pak fjalët që tha që unë pash mbasi isha ndër të fundit artistë që e pa në momentet e fundit edhe në një gjendje shumë të vështirë. Se ne si publik, si ardhshë, si njerëz që e kemi parë gjithmonë përmes ekranit, ne duam ta mbajmë mend atë djalin e bukur, atë djalin e gjatë, si Gori për shembull, apo si Trimi te prall nga e kaluara, që është një nga rolet basem, apo si Sako. Shohim që ndërkaq, ja të shohim edhe bashkëshorten, Rozi Ferri, bashkë me Borën, me vajzën e ti. Edhe ajo, në fakt, e njohur si personazh në media. Si personazh edhe i artit. Edhe i artit. Është një moment shumë i vështirë për familje, natyrisht, për gjithë ata që e kanë njohur, kanë punuar me të, për gjithë familjarët edhe të afërmit e ti. Duke patur parasysh që Bora e Bia është edhe shtatzën? Jo, sapo kishte sjell në jetë. Ka lindur vitit të kaluar. Po, dhe ai ishte bërë gjysh në fakt. Ishte në fakt një emocion edhe shumë i bukur, një përjetim shumë i bukur. Dhe miqtë e tij e kujtojnë shumë të lumtur me të qenë gjysh. Me këtë moment të jetës. Me këtë moment të jetës dhe ishin dje shumë të lumtur që ai arriti ta përjetonte, ta ndjente edhe këtë emocion të jashtëzakonshëm që e ka përjetuar me shumë gëzim. Ishte si një dhuratë për vitin e fundit. Të jetës së ti. Ndërsa luftonte me smundjen, shpesh momente të tilla në jetë kur lufton me një smundje dhe kemi më fal të kërkojnë diës, Raimonda Burku është në lidhje drejt për drejt me Sasho. Po si Dorela, jemi live, të dëgjojmë. Jam pikërisht me Raimonda Burkun, e cila sigurisht ka ndar filmat shumë me Xhevdet Ferrin. Çfarë do kujtoni gjithnjë nga ai si person, jo si aktor, por si njerëz me gjitha? E njoh që student. Një djalë i shkëlqyer, me një sjellje të matur, si një njeri i rritur, i mençur, i zgjuar, i dhjetave, që e thashë dhe diku tjetër në çdo shkollë që tishte, ai do merrte vetëm dhjeta, aq i zgjuar ishte. Ja njohur me xhetën aty, u bën artist të shkëlqyer të dy, punuam bashkë shumë bukur në filma, partner, që t'jepte gjithçka në momentet e xhirimit, ai sa bënte që të bëj puna më e bukur për momentin, për para kamerave. Drejtues shumë i mirë, shumë i zoti, sepse ka qenë në qendrën e filmit, në televizione, në parlament dhe gjithmonë është dalluar duke qenë një njeri i mençur, një njeri i shkëlqyer, një baba shëmbëllor i dashur, një bashkëshort dhe një mik shumë i mirë për Xhetën. Ishin tre miq të ngushtë në familje, tre njerëz. A keni ju një kujtim që do ta gjithnjë kur të përmendet emri i tij do e kujtoni gjithnjë një moment të caktuar? Xhevdeti ishte nga ata miq të mirë dhe të mençur dhe të matur, sa që dhe në një moment pune dinte me shumë maturi dhe zgjuarësi
të të ndihmonte dhe të thoshte në momentin e dur atë që duhej dhe më të mirën që duhej. Dhe për këtë, aq sa kemi punuar bashkë, do t'i thoja faleminderit megjithëse dhe ja kam thënë. Nga fjalët që ju thoni duket që e njihni mirë, a mendoni që ka pasur ndonjë peng? Peng. Ishte një familje jashtëzakonisht e realizuar. Them që mbase një peng, sepse vetëm disa muaj përjetoj momentet më të lumtura të qenërit gjysh. Them që ky mund të ishte meraku që ai mund të ketë ikur. Ta kishte parë dhe më shumë beskën në Bockën. Faleminderit. Faleminderit. Ishin Atëherë u largua e përlotur në fakt Raimonda Bulku, duhet ta theksoj, kishte syze, por ndërkohë kishte edhe lot në sytë e saj që pengonin Sigurisht. Po siguri Elana ka emocionuar ta shikën atë që realisht ishte e përlotur dhe e prekur. Ne do vazhdojmë ende të qëndrojmë në linjën direkte. Bashkëshortja e tij gjithashtu aktore. Kan patur role të dy së bashku. Kan patur role dhe kan patur një rol shumë të bukur në teatr bashkë me Ndriçim Xhepën, sepse Ndriçim Xhepa me Xhevdet Ferrin kanë luajtur në 4-5 filma dhe kanë patur role kryesore të dy dhe kanë qenë shpesh përballë njëri tjetrit edhe në role. Dhe një ndër rolet më të fundit ka qenë në teatr me pjesën Tradhti bashkëshortore, nuk më kujtohet autori, por kanë qenë të tre. Ka qenë Ferri, Rozeta edhe Xhevdeti. Ndërsa flasim për rolet. Vitet e pritjes gjithashtu shohim një rol. Një rol ku kanë qenë të dy së bashku. Besoj do të mund ta ndjekim edhe përmes ekranit. Besoj ka qenë dhe kinemaja që i ka bashkuar, por du të kujtojmë edhe diçka nga shumë prej aktorëve shqiptar. Ferri ka qenë një prej atyre që ishte më erudit. Për të mësuarit të tekstit përmendesh, ai ishte shumë mirë autor. Ta ndjekim pak të. Urdhroni brenda. Qofshi bekuar që hape portën e kësaj shtëpie. Nuk bën ta kapërcej pragun e para një grua. Është mbarë si kur e kalon një burë. Po burat i merë kurbeti. Ati u thajnë zemrat. Është im shoqë. Ka 10 vjetë që zbëhet i gjallë. Se ko e quajnë unisët bashkë. Ishte një nga rolet me Raimonda Bulkun që sapo na emocionoi në fakt me gjithçka tha, më të ndërpreva të kërkoj diës. Po thosha për natyrën dhe përgatitjen e Ferrit, ka qenë një ndër aktorët më erudit shqiptar, duke njohur jo vetëm kinematografinë e huaj nga regjisorët më të njohur të Spielbergut, të Polanskit. Goxha i lexuar edhe. Por ka qenë shumë i lexuar dhe transmetonte se jo gjithmonë vërtet aktorët kalojnë në duar shumë tekste, por jo gjithmonë i bëjnë të veta dhe arrin të mësojnë prej dhe botës madhe të kinemas, duke të marrë dhe ligjësit e saj. E dëgjojmë pak edhe këtë, se është një nga... Një tjetër moment. Trimi i prall nga e kaluara. Unë të kë film s'kam përtaruar kura të batutën Marigo. Më bënë me faj mua, dhe më dhënë, është çuditshme se singulitet me një rol të caktuar, me gjithë se ka disa role në fakt të Xhevdet Ferrit, nuk mund të ndaja vetëm në një rol. E shojmë dhe një tjetër, dhe vjen një ditë. Dhe vjen një ditë. Atë të mërzicme këto shërbime dhe tua. Nuk kanë thonë. Ores që nga gdhirë mirë sot në duket. Ke pasur vatën për? Për kundrës. Ishte një natë shumë e ftohtë. Po vërtet, çfarë ke ti? Unë asgjë. Ti pse pyet? Si më flet, si më vështron. Si? Sikur më shikon për herë të parë. Do shta është edhe ashtu. Do me thënë tina pas ke përgjuar në. Ti me ndonë se kjo është fjalla më e përshtashme për këtë rast? Disa gjera tona, ti intime, familjare, ti nuk i di edhe prandaj... Prandaj unë nuk kam të drejtë të flas. Jo, ke, se ta kam dhe vetë ki kushet kam kjojtu shok. I le më shumë se shok. Në fshatë, ne kemi shumë malë e gjelën nga babaj. Të gjitha zenoni me të ti do t'i trashëgoj. Tani që kam nevoj. Se marun një pjesë të vogël, që u bëhe mori bjallë? Shë një nga rolet brillanta dhe unë e kam shijuar shumë të film. Dhe vjen një dit. Në fakt, edhe në këtë rol, gjithashtu në këtë film, ka qenë së bashku me Rozetën.
kanë luajtur të dy së bashku. Po, është me Justin dhe me Justin është te filmi fundit. Kanë qenë ky ka qenë një ndër momentet kur Ferri hynte në kinema, sepse Ferri ka hyrë në kinema në vitet 82-83. Të gjitha rolet që kanë patur kanë qenë të bujshme dhe kanë mbetur në vëmendje. Rol protagonisti kryesisht. Ishte në rol protagonisti, por ky ishte nga ata që punonte shumë me rolin dhe përvetësonte dhe nuk ishte njësoj në të gjitha rolet sikundër ndodh shpesh. Është vështirë të kalosh nga një gjendje në tjetrën. Ferri dhe ka patur shpesh edhe role shumë pozitive, prandaj dhe është dashur më shumë sepse transmetonte pozitivitetin e një personazhi që jepte mesazhe të dashura, të forta, frymëzuese. Ne në fakt e dim që ka qenë shumë e vështirë dhe edhe në këtë lidhje të drejtë për drejtë e dinim që kolegët ndoshta do ta kishin vështirë që të reagonin edhe të flisnin sepse patjetër kanë humbur mikun e tyre që kanë ndar skena edhe xhirime. Megjithatë, ne kemi një intervistë të Bujar Asjeriut, një intervistë e cila është goxha emocionuese, të gjithë ndjesitë e tij në marrëdhënien me mjeshtrin e artit shqiptar Cevdet Ferri. Ishte një befasi tronditëse për të gjithë. Ndarja nga jeta e miku dhe kolegu ton, artistit të shquar Cevdet Ferri. Cevdeti ishte një aktor i shkëlqyer, ishte një pedagog i shkëlqyer. Por Cevdet Ferri ishte një personalitet i madh i kulturës shqiptare. E kam jetur Cevdetin shumë herët, ishte viti 80, kur në fshatin Nart të Vlorës, regjizori Dimitër Anagnosti do të gjironte filmin Vëllezër dhe Shok. Unë atëherë isha aktor i ri, nuk e njihja Cevdetin. Pasi u prezantova, mësova që ishte atëherë ishte gimnazist dhe ëndra e tij ishte të bëj aktor. Pastaj pata fatin ta kisha edhe drejtor të teatrit dhe bashkëpunimi jon ka qenë në atë periudhë ka qenë shumë i ngushtë. Më bënde përshtypje gjithmonë të Cevdeti qetësia e tij, maturia e tij, paqja që ai transmetonte në çdo takim, kënaqësinë që ai kishte kur takonte miqt, dashamirësit. Por mbaj mend para disa muajve kisha takuar dhe nga që kisha marrë vesh për problemet që kishte kaluar me zemrën dhe pyeta për shëndetin e kështu dhe ai me qetësi më tha jam mirë më tha, mirë jam tha. Dhe aq më tepër që Cevdetin e kemi dhe dhëndër në Vlorë, ka marrë një nga vajzat më të mira të Vlorës, e kemi si punë kunati. Edhe kjo dhe në lidhi dhe miqësia në lidhi më shumë me të. Dua të them, dhe t'i drejtojmë Cevdetit, Cevdet jemi mirënjohës dhe të falenderojmë për punën, për talentin, për kontributin tuaj të çmuar në teatr, në kinematografi, në Akademinë e Arteve, por edhe për miqësinë tonë, qofsh i paruar mërë djalë, i qoftë dhe u i letë. Mjaft i prekur edhe Bujar Asjeriu dhe siç e tha dhe Flori, kjo intervistë ishte realizuar vetëm pak minuta përpara se të niste. Duhet pasur parasysh që momenti i transmetimit dhe fillimit të emisionit koincidoi pikërisht me momentin kur po përcillet tashmë drejt banesës së fundit trupi i të ndjerit të Cevdet Ferri. Mua më ngacmoi pak pjesa e kontributit që ai përmend në fund, përveç emocioneve që na përcolli dhe shumë të forta duhet thënë.
Pak kush mbase e di që i madhi Xhevdet Ferri, përveç se me një kontribut të jashtëzakonshëm në kinematografi, në artin në shqiptar, ka qenë edhe drejtues, edhe pse vetëm për 2 vjet, në fillimet e Top Channel, e këtij institucioni ku ne jemi sot duke folur për të, edhe duke i bërë homazh. Edhe ka qenë edhe gjithashtu për një mandat si deputet në Parlamentin e Shqipërisë. Pavarësisht se kam përshtypjen u shkput shumë shpejt duke parë. Shkput shumë shpejt sepse ishte momenti kur shumë artistë ishin aq idealistë sa besonin që duke hyrë në politikë mund ndryshonin shumë gjëra dhe kanë bërë disa kontributet vogla, kanë ndryshuar ligjet, janë përpjekur të vënë statusin e artistit, pra kanë bërë disa ndërhyrje, majsa kishin mundësi, por në momentin që artistët futeshin në sistemin politik, bëshin më shumë pjesë i sistemit dhe sistemi i pengonte, sesa i jepte hapësirat për të krijuar më shumë kushte më të mira pune dhe vlerësim për vetë artistët, që ishte dhe arsyeja pse ata me idealizmin e tyre u bën pjesë i sistemit politik. E kuptoj. Në fakt, ka kaq shumë për të folur për Xhevdet Ferrin, por është e pamundur në një hapësirë të shkurtër apo në një emision televiziv. Është e pamundur të thuhet karriera e një njeriu në gjithë këto vite, domethënë, edhe të vlerësohet siç duhet kontributi i tij. Ne bëjmë një përpjekje të vogël modeste jo për ta risjell atë përmes kujtimeve. E vërtet, dhe jo vetëm kontributi që ai ka dhënë në teatr dhe në kinematografi, po edhe si pedagog për breza të tërë që do të vazhdonin të vinin dhe do të bënin artin shqiptar. Kemi pritur në fund të kësaj pjese. Të falenderojmë shumë që ishe këtu me ne sot dhe natyrisht edhe të gjithë ata që reaguan drejt për së drejti, sidomos artistët në këto momente të vështira. Si Dorela Gjonin gjithashtu që ishte drejt për së drejti në banesën e të ndjerit Xhevdet Ferri. Ndërkohë, takohemi pas pak, qëndroni aty.